Ministrja Gjermane e punëve të jashtme, Anabela Borbuk, u ka bërthiri e qeverisë Kosovës dhe Sërbis që të depërshkalzojnë situatën e kryuar kote fundit në zonën kufitare e midis dy vendeve. Ne kërkojmë që të dy palët të bëjnë me njerë që e mundur për të qetsuar situatën, tha ajo në kuadrë të një takimi me homologun e saj nga Bosnia e Cerkovina. Një nga hapat e para është lirimi me njërshëm i policëve nga Kosova, tha Bërbok, duke shtuar se nuk është një detyrim dhe i Bruxellit apo Berlinit, por ndaj i njërzve në të dy vendet. Te inte në policie Kosovës njëftoj se tre pjestartë të saj ishin në nga autoritetet e Sërbis brenda teritorit Kosovës në afërsit kufirit Kosovë-Sërbi. Lirimin e me njërshëm të policëve e kanë kërkuar më parë dhe përfajsues të bashkimit e Europian dhe vendeve të Quintit.